samit keni thënë që Kosova duhet të bëjë më shumë që të ketë trajtim më afirmativ të serbëve të Kosovës, nëse po ju parafrazoj ose citoj drejt, çka nënkupton trajtimi më afirmativ sipas jush, edhe a nënkupton ndryshim të kushtetutës? Shqo, për marveshje të mëllë, ndështë të tërojnë kërkohet ndryshimet të kushtetutës se cilit vend. Pra ndaj edhe Macedonia është duke ndryshu kushtetutë, po ka rritë marveshje me shtetin grek dhe po ha perspektive etit në të ardhme të sigurt euroatlantike. Por ne nuk duhet të mashtërim vetë vetën. As Kosova, Serbia, nuk do të mund të lëvizin drejt se ardhmes euroatlantike për Kosovën e se ardhmes evropiane për Serbinë, pa një marveshje të paqes, të bashkëpunimit, të fqinjësisë mirë dhe pajtimit. Nuk na pranë botët, dështëm, nuk dështëm. Ne e dim që ka ndodhë në të kaluarë, por nuk duhet të mbesim peng i se kaluarës.